Adrănița. Adrănița. Ma bona zemrën. Mal. Ashtë një event i veçantë, ashtë edhe si me thonë si në tojës edhe kësha thonë pak si event pelegrinajë për në shqiptarë. Edhe vizitat i kemi të shpeshtë, do me thonë se i të konë Prishtinës, pak a shumë... Kashtu thonë, sa... So... Nesh, pak ma shumë është aktiv në atë drejtim sa të takonë rrugëve në seri. Po dhe shumë bërë shokë se në rrugëve tash. Cili është qyteti që vizitoni ma shumë? Prizreni, Prishtina, Ferizaj, ka rast shumë i cënë e rëpët. Kur ikim ne për në Prishtinë, kalujem njerë edhe në Prizren, edhe në Prizaj, pas da i këpenjë. Drenica. A Drenica? Ma bone zemrën, mal. Ska fshatari jonë, ose gjithë Macedonisë, që andronë të shkujnë Kosovë, nuk shkënë Drenica. Drenica është. Nuk diskutohet, nësër ka shumë drejtë. Drenica, kompleksi memorial, dhe thonë, mbrekas, ta shpejt bile kumë qanë, edhe me ndoj që edhe ta shpizohem edhe kamerën, dhe thonë, edhe si me thonë, dhe me bësë një dhe atërë, a i duhet tjetë vizit e regullt, e gjdo shqiptari, dhe thonë, nga gjdo tref e poplën tonë, prekazi, dhe thonë, është vendi cili duhet vizitohet edhe duhet tjetë kampion, dhe thonë, i vizitave, Drenica, po, dhe thonë, ka dhonë shumë shqiptarisi, ka dhonë shumë Kosovës, është një event i veçantë, është edhe, si me thonë, si në tojës, edhe kësha thonë pak si vend pelegrinajë, për në shqiptarët, dhe thonë, është vendi ku është dhjetë gjaku për të fitur lirinja dhe kjo që sot ne imit lirë, polim, lirëshëm, dhe thonë, i kimi drejta tona si njerës, dhe thonë, dikush ka sakrifiku para nesh, që ne sot timi këto që i imit.